Përshëndetje, ndodhemi në Institutin Kulinar Royal. Unë jam profesori Banaku Teti Vodo. Jemi në kursin 3 mujor të barit. Dhe gjatë këtyre 3 muajve kemi mësuar të gjithë ingredientët, përbërësit dhe kemi përgatitur të gjithë gamën e artikujve që ndodhen në bar. 3 mujori jemi marrë me të gjithë gamën e barit. Kemi filluar nga përgatitja e kafes, tek përdorimi i ekspresit, tek koktelet, tek smoothie, tek lëngjet, deri ke gjërat më të thjeshta që mund të kenë në bar. Ky është fundi i kursit, jemi në kurs 3 mujor, siç e thash, dhe besoj që do jenë të aftë që nesër të kenë mundësi që të bëjnë diçka në shërbim të njerëzve. Me që jemi edhe në prag festash, jap dhe një urim, ju uroj të gjithëve gëzuar festat e fundvitit, një vit sa më i mbar edhe sa më shumë shëndet për familjen dhe kudo.